Hera e fundit që do t'i bëjmë dhe njëherë kryeqytetet edhe të vesh të flazhenes se të lezosh më shumë, se unë nuk duroj dot më. Hajde, do të filloj me të lehta, se nuk e ti për shumë të ke qenë mami, ke ngjarë babit. Kryeqyteti i Shqipërisë. Tiranë. Të lumtë. I Francës. Paris. Bravo. Malta. Nuk e mbaj mend. Dale, ça nuk e mbaj mend? Vjen që më të punojë. E tham 100 herë deri tani. Nuk e mbaj mend. E Greqisë? Athinë. Beh të lumtë, bravo. Të ke qenë mami, je shumë i zgjuar. Oh, që më gjeti. E Rusisë? Nuk e mbaj mend. Soti, mendjen e kemi që ta vëmë të punoj një çik të keqen. Po. Jo vetëm të hame të shtryemi. Po, lexoj prapë, se nuk i di. Sotiri, E, ku thamë që vete që të dërgoj email? Këtu. Pres këtu. Këtu. Po. Ha, këtu. Nuk më po, shokët ku i gjej pa që ta dërgoj? Ja dua për shumë ta dërgoj te Nina. Këtu. Ah, nuk më thua? A, po, e kuptova. Po, mesazhet që dërgova që para ku i gjej? Këtu. Vërë një çik mendje të punoj, nuk është e vështirë. Pa një fëmijë qelbur. Që më thame? O, sot ti, rajnë që të ke qenë mami.